Zona e nën Shkodrës shpesh është përballur me problematikat e përmbytjeve në vjeshtë e dimër, shkaku i të cilave është jo vetëm niveli i lartë i rreshjeve, por edhe dëmtimi i argjinaturave mbrojtëse, dëmtimi i shtretërve të lumenjve apo mospastrimi i kanaleve. Banorët e njësisë së Dajçit theksojnë se nuk është marrë asnjë mas për pastrimin e kanaleve kulluese, të cilat janë të mbushura nga bimësia prej shumë kohësh. Nëse ka rreshje të shumta, edhe bjen ujë ashtu siç ka rënë më parë, do të përmyt në më shumë se kanalet janë pa pastru. Ato. Nuk jetoj këtu, në fakt, jetojmë në Itali, por gjithsesi, paktën i pastrimit e kanaleve do të punojnë, komuna, administratori, kush është ai, do të punojnë për mi bëjnë të pastrimit e kanaleve. Paktën kryesore se ata si janë private në shtëpia, ata i bojnë vetë se cili. Njësia administrative Dajç është një ndër më të prekurat nga përmbytjet e shpeshta të cilat lën pas dëme dhe problematika nga më të ndryshmet.